Garmo, gar, gar. Pse mendoni ju sepse ne nuk duam që ky vend zhvillohet? Pse mendoni ju se ne jemi të qetë dhe kemi ndonjë nostalgji për Oksidentin, të shohim në mes të dursit portin? Jo, më jo, as pak. Por dhe ta shesim për dy pare, sepse do ky, kjo është e pafalshme dhe këtu nuk ta keni me vete. Dhe kur s'do ta keni me vete? Së dyti, kush është ky që ne ka ardhur e ne ka mbir fatin në derë? Dursit, dursakve, shqiptarve dhe kujdo, i pas ka mbir fatin në derë, Muhammed El Alabar, e çfarë pastaj? Çfarë pastaj? Ndërkohë që dokumentat të cilat me zor erdhen, sepse i mbanin të fshehura, tregonin një gjë fare të thjesht. Statusi i investitorit strategjik i dhën nga ky, i është dhën një shoqërie e cila ishte e regjistruar në ishuj Kajman me dokumenta. E pranojnë edhe vetë dhe kupra në Shqipëri. Në Shqipëri e cila tregohet me gisht që është vëndi i vendosur në listën e gri, shumë shpejt do të bëhet e zezë për pastrimin e parave me lehtësin më të madhe, me arrogancën më të madhe, me shpërfiljen më të madhe për ligjet, për kushtetutën dhe për detyrimet që Bashkimi Evropian i vë këtij vendi. Jo, s'ka rëndësi, le të jesh i regjistruar në offshore, askush mos e di se kush është mbas kësaj pune, të fal 818.000 metra katror, të vendos e të bëj edhe investitor strategjik, bëj ç'të duash me plaçkën e shqiptarëve. Në fakt ka një gjë tjetër pas kësaj historie. Ky investitor i madh për cilin u përgjërua ky, kishte një vit e ca, i cili lutej, përgjërohej. Ky njeriu vjen dhe sjell, të paktën sipas fjalës së thënë atij në këto dokumenta, vetëm një shumër mizerabël prej 1.160.000 me leon. 160.000 me leon. 80 i ka në xhepin e djathtë, 80 të tjera do t'i marrë kredi. Kaq. Asgjë më shumë. Oh. Po pjesa tjetër? Po 1.9 miliard euro. Ai sa ç'është parashikuar investimin në projektin që e tregoj këtu me ato fotografit. Ku do dalim? Kush do t'i sjell? Kush i ka? Asgjë nuk thuhet në më marrveshje. Pyes ministren e transportit, zero përgjigje. Pyes drejtorin e aeroportit, zero përgjigje. Asnjëri, zero. Do të vinë nga burime të treta. Burime të treta? Cilat janë këto burime të treta? A mos janë këto burime të treta të gjitha burimet të cilat kanë ndërtuar numrin maksimal të ndërtimeve të gradaçelave në Tiranë? Se burim tjetër nuk ka. Nuk thuhet askush. A mos janë këto? A mos janë këto? Mjeti për të infiltruar dhe për të penetruar në Shqiprin, që është shkallmuar nga të gjitha anët, u hyn derri me dosën bashkë, parat e krimit? Alternativë tjetër nuk ka. Kjo ngelet. 1.9 miliard euro të projektuara për të hedhur në Durrës, do të vinë vetëm nga paraja e krimit, se s'ka nga të vinë. Dhe eksperimentin fakt është bërë në Tiranë, lavatriqja e Ballkanit, vetëm në Tiranë. Pastrohen, si pas raporteve nërkomtare, 1.6 miliard euro janë pastruar kullat larta, me kate me leje, kate pa leje, ndërtime kudo, pastrim parash. Ndërko, në një aferë, pastrimi paraje, si që është kjo e Durrësit, që është 10 fish më e madhe,
mendoni se do të ndodh. Dhe si mund t'i gëzohesh, o si mund t'i gëzohesh, që në këtë vënd po vjen paraja e krimit, ndërkohë që bashkë me të, është shkatrimi i ekonomisë, shkatrimi i shoqërisë, shkatrimi i shtetit, refuzimi i këtij vendi nga Bashkimi Evropian. Për sot dhe për shumë vite. Ky është rreziku i madh. Humbasim pasurinë publike. Na e shet pasurinë publike. E hedh Shqipërinë në honet më të errëta të botës së perëndimit. E pra, kjo është e dyta. Jo për gjë, po jo më largë se sa dje, u mori një sinjal. Bashkimi Evropian, 28 milion euro të cilat do të duhet t'i jepte për portin e Durrësit i të roqin mbrapsh. Po pse do të dhëmë minimumin? Atë se çfarë kemi bërë për para. Tu kërkojmë edhe atyre, a është një kjo, një procedurë, një biznes i cili të mund të vi në të mirë të shqiptarve në respektim të kushtetutës, të sjell para për shqiptarët, po, por jo para në krimit, të rrisë mirëqenien e shqiptarve që ata të mos ikin, vetëm kjo është mënyra se si të mund të bëhet biznes i ndershëm dhe i shëndetshëm në këtë vend. Fakt. Është e mira të flasim me fakte. Pa patos. Pa emfaz. Pa ngjyrime, të thjeshta. 818.000 metra katror për 500 euro, saq ishte përgjigjja që dha në komision për fajsimin.